Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin radhës në emisionin Pult. Me datën 8 prill, Bashkimi i Sindikatave të Pavarur të Kosovës ka paralajmëruar një protestë të cilën do të mbahet në Prishtinë para qeverisë së Kosovës. Për të diskutuar lidhur me mbarvajtjen e kësaj proteste dhe organizimin e kësaj proteste, kemi të ftuar Skënder Goshin, kryetari i Sindikatës Komunale të Arsimit këtu në Molishev, ku edhe zbashku është pjesë e Bashkimit të Sindikatave të Pavarur të Kosovës. Përshëndetje zoti Goshi, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e misionit tonë. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Siç e paralajmërova dhe në hyrjet e emisionit që nesër ose me 8 prill do të mbahet një protestë. Si erdhi deri te organizimi i kësaj proteste apo cilat kanë qenë hapat paraprak? Organizimi i kësaj proteste ka një histori pak më të gjatë dhe ka filluar dikon para vitit të ri, do të thotë gjithsesi në muajin dhjetor, nëse s'gaboj se mund të gaboj në data në muaj, kryesisht nga Zbashko, Sindikata e Arsimit pra të Kosovës, me vetëm qëllim do të thotë dhe me kërkesa shumë legjitime dhe shumë të drejta drejtuar qeverisë. Mirë po, deri me tani, pavarësisht që ka pas Zbashku, gjithsesi kryetari i Zbashkut, zoti Rama Jasharaj, kërkesa për takim me kryeministrin, me ministrat e linjave të ndryshme që e prekin do të gjendjen ekonomiko-sociale të punësorëve në arsim po dhe në sektor tjerë. Kryeministri Kurti çdo herë e ka injoruar takimin dhe ju ka shmangë ose i ka ikë në forma të ndryshme, nuk e di arsyen, po ai e di më mirë pse ka vepruar në këtë mënyrë, edhe pse në periudha të ndryshme është paralajmëruar që do të ketë protesta, do të ketë greva ose me një fjalë do të ketë veprime sindikale për të realizuar të drejtat që ne mendojmë janë të drejta dhe legjitime, jo vetëm në arsim po në gjitha sektorët të tjerë. Mirë, po kryesisht Zbashku ka qenë inisuesi i parë i protestave për qëllime të caktuara. Cilat kanë qenë paralajmërimet deri te ardha e kësaj proteste? Paralajmërimet kanë qenë, do të thotë, fillimisht që potencova kanë qenë me shkresa zyrtare për të realizuar takime dhe për të zhvilluar dialogun social, i cili nëse zgaboj vetëm një takim e kanë bajt për të bërë një koordinim të pagës minimale në Kosovë që është Këshilli Ekonomiko-Social, ku në atë takim do të thotë kanë qenë përfaqësues të qeverisë, përfaqësues të punëdhënësve dhe sindikatat. Mirë, po edhe te paga minimale nuk është arritur ndonjë marrëveshje, se kërkesat dhe ofertat janë të ndryshme. Takim tjetër nuk ka pas me qeverinë fare, ka pas një takim me ministrin e punëve të brendshme dhe të administratës publike, zotin Gjelas Feqla, i cili kishte filluar draftimin e ligjit të pagave që siç dihet gjykata kushtetuese pa të hedhë poshtë, do të thotë për shkak të disa amendamenteve ose disa neneve të atij ligji që ishte hartuar në vitin 2019, nëse s'gaboj, dhe e ka hudhur në pikën 0. Dhe për mendimin tonë si sindikalist nuk është dashur që i tërë ligjit të riamendamentohet, mirë, po është dashur të paktën vetëm ato amendamente të cilat nuk kanë qenë në përputhjes në frymën e kushtetuesës të rishikohen, të plotësohen edhe fillon zbatimi i tina. Me takimin e zotit Feqla, zoti Rama Jasharaj që ka pas me kolegët e vet të punës nga Zbashku, ju kemi dhënë kohë që nga janari me kërkesën e zotit Feqla që deri në fund të marsit do ta keni draft ligjin e plot të ligjit të pagave dhe para se të dalë në diskutim do ta keni një draft me qëllim që ne si sindikata të rishikojmë, ta lexojmë edhe në ato amendamente ku ka nevojë për ndryshim plotësim, do të thotë ta shqyrtojmë edhe me pas të kalon në diskutim publik. Do të thotë vetëm një takim është realizuar me ministrin Feqla dhe më nuk ka pas takime të tjera. Kërkesat kanë vazhduar për takime të vazhdueshme, po si çdo herë jemi injoruar nga qeveria dhe... A është si reagimi kësaj, sepse sindikatat shpeshherë kanë thonë që nuk po ka dialog social mes sindikatave dhe qeverisë. A është një lloj reagimi i paralajmërimit kësaj proteste për ditën e nesërme, apo është vazhdimsi të kërkesave të cilat kanë qenë të mëhershme? Po edhe kjo është sepse do të thotë ne synojmë që përmes protestës ta paralajmërojmë qeverinë,
dhe institucionet tjera, Ministritë përkohëse, do të thotë që të fillon zhvillimin e dialogut social, të ulemi, të bisedojmë se asnjëherë sindikata nuk i ka ikë dialogut, por çdo herë kërkon dialog për të bërë zgjidhjen e gjitha atyre çështjeve, do të thotë që ne na preken, do të thotë, ose me një formë ose një tjetër mendojmë se jemi të dëmtuar nga ligje të ndryshme, edhe të gjejmë gjuhën e përbashkët në tejkalimin e të gjitha aty në mosmarrëveshje përmes dialogut pa pasur nevojë të mirën veprime sindikale. Flasim për me një formë kemi bërë përpjekje maksimale dhe një nështjerë të gjitha mundësi tjera, tani jem në pragun e veprimeve sindikale duke filluar nga data 8 nesër, do të thotë, me një protestë në Prishtinë që e thashë BSPK-ja është në udhëheqjen e BSPK-s. Cilat sindikata do të janë përpos e arsimit, do të janë pjesëmarrëse të gjitha sindikatat që janë pjesë e BSPK-s? Ne si zbashk jemi, do thotë, anëtare BSPK-s dhe primatën e organizimit të kësaj proteste ka marrë BSPK-ja, iniciativa ka rrjedhur nga zbashku, mirë po pasi që jemi anëtare e BSPK-s, do thotë ajo do të jetë bardhëse e manifestimit të kësaj proteste. Nuk e di, nuk kam informacione se cilat sindikate do t'i bashkangjiten, po mund nga bëj këtu, po besoj që do t'i bashkangjiten disa nga sindikatet qoftë aja policisë, administratat dhe shërbime publike, mund ketë nga shëndetësia, edhe pse shëndetësia nuk është anëtare e BSPK-s. Ka është si konfederat në vete, po besoj që do të në bashkangjiten. Cila do të jetë agenda ditës së nesërme? Keni ndonjë agendë lidhe me këtë protestë? Po, agenda është shpërnda, fillimisht po ju njoftoj edhe juve se në kongresin e mbajtur me datën 2 prill, kongresi e ka autorizuar kryesinë e re, kryetarin e ri i cili është rizgjedhur në mandatin e 3, mandatin e 3, zotin Jasharaj, që të vepron me veprimet sindikale dhe kemi bart autorësinë dhe përgjegjësinë tina. Ne para se me marrë të gjitha veprimet, të cilat janë të parapara në rezolut, në muajin janar i kemi pyet antarësinë e gjerë të sindikatës ku i kemi marrë në nënshkrimet nga antarësia gjerë në mbar vendin, në të gjitha shkollat, dhe duke filluar peqje deri në universitet i kemi marrë nënshkrimet për veprimet sindikale, duke mos përjashtuar edhe grevën që është një mjet legjitim, do të thotë që është pak më i rëndë, mirë po është e garantuar me ligj. Kështu që agenda do të jetë në nesër te Biblioteka Kombëtare do të bëhet tubimi i pjesëmarrësve, mandej do të vazhdojmë marshutën tonë drejt semaforave kryesor të qendra studentëve për të vazhduar drejt Ministrisë së Arsimit, edhe ato do të ndalim ndoshta pak, nuk jam i sigurt ato, po besoj që do të ndalem para Ministrisë, mandej do të kalojmë përmes rrugicat në sheshin Zahir Pajaziti drejt qeverisë, dhe kështu atje para qeverisë do të bëhet kjo protestë. Do të janë pjesëmarrës gjithë anëtarët? Jo, kemi menduar edhe pse jemi në pushimin pranveror, do të thotë edhe nuk kemi dashur t'ja prishim semëndzve pushimin pranveror, kemi vendosur që të shkojmë vetëm me kryesitë e shoqatave të sindikatave të shkollave dhe kryesitë e niveleve komunale. Që do të thotë, nëse zgaboj arrin numrin dikon deri në 3.000-3.500 vetë, do të thotë vetëm me kryesitë e shoqatave. Nuk kemi ndarë do të organizojmë protestë me gjithë antarësinë e gjerë, po është e mjaftueshme që të paralajmërojmë qeverinë edhe përmes kësaj proteste, sado që ndoshta dikujt i duket modeste ose do t'i duket ndoshta edhe madhështore, po si do që t'jetë është një paralajmërim për veprimet e më të tjeshme sindikale. Janë të ditra kërkesat saktë, cilat kërkesat do t'i adresohen qeverisë? Po, të gjitha kërkesat tona sindikale ne i kemi artikuluar në një rezolut, të cilën rezolut e ka aprovuar kongresi me datën 2 prill, dhe për të arsyetuar kërkesat tona janë 11 arsyetime që janë të shkruara, e kam vetëm draftin, jo projekt rezolutën origjinale, po kam vetëm draftin.
po nuk ka ndryshuar, por nuk është ndoshta elektorune, mirë po nuk ka ndryshuar nga ona përmbajtësore fare. Dhe kërkesat janë në radhë parë është ligji i pagave, që e potencova në fillim, i cili ligj ka fillu të hartohet në mënyrë të msheft, do të thotë nga Ministria e Zotit Sfesla, apo grupi punu si kësaj ministrie, pa e ditur fare sindikatat. Mirë, po kemi arrit të sigurojmë një draft në plotësim e sipër dhe kemi parë aty që ka shkelje ose koeficientët që kanë para pa, komisioni dhe ministria nuk janë dinitoz për asnjë të punësuar e veç pas një arsim. Zoti Koshe, sepse më falë vetëm të plotësoj, ligji i pagave paraprak që urzu nga kushtetuesi ka pas 10 nivele ose 10 koeficiente me vlerën e një koeficienti pej 239 euro, kurse tani kanë arrit të bëjnë 20 nivele të koeficienteve dhe e kanë pjesu për 2 dhe vlera e një koeficienti tani është 190 euro e 50 cent. Do të thotë në draft, se akoma nuk është final. Ka pasur zëra nga qeveria të cilët kanë thënë që nuk duhet të nënkuptohet ligji i pagave, rritje pagash. Ata mund të thojnë ashtu dhe ne nuk jemi të kërkuar në këto momente rritje të pagave, po të paktën ta kemi një koeficient dinjitoz ku mësimdhënësit ose të punësuarit në arsim ta dinë në aspektin ligjor se cila është baza. Sot nëse pyet secilin nga mësimdhënësit, asnjëri nga ata nuk e din sa është baza pagës në arsim. Unë kam bën një paralogaritje kështu personale dhe mund me ka dalë për shembull paga bazë në arsim është 422 euro 70 cent. Mund nga bëj, po sipas një llogarie time, që do të thotë sot paga e një mësuesit është kjo, paga bazë. Për pas kërkesës të ligjit të pagave, çfarë do të thotë? Ta sqaroj, për arsye se shpesh po thuhet nga qeveria, nga ministria që i kem pagat më të larta në rajon. Sa është e vërtetë, për arsye se nëse mësimdhënës nuk i gëzojnë beneficionet të tjera, do të thotë që janë sigurimet shëndetësore, mandej fondi pensional që është për të keq, sepse nëse i shtojmë ndalesat që do të bëheshin nga paga për këto, qoftë për sigurimet shëndetësore, qoftë për fondin pensional, do të dihet se paga do të mbeste dikon 900-300 euro. Për pas kësaj kërkesës ligjit të pagave, kërkesa tjetër është që të plotësohet të bëhet plotësim ndryshimi i ligjit për çështjet të pensionisëve, ku thuhet se çdo i punësuar duhet të ketë së paku 15 vite përvojë punës për të arritë do të thotë një pension të plotë. Dhe ne kemi bën kërkesë që edhe ky ligj të bëhet plotësim ndryshimi i tina, sepse ky ligj është i vitit 1983. Do të thotë në kohën e ish Jugosllavisë, s'ka mbet në kohën e UNMIK-ut dhe nuk është ndërhyrë dhe të gjithë mësimdhënësit, të cilët kanë filluar punën në vitin 84-85 po llogaris, asnjë nga ata nuk do ta merr pensionin që meriton, por do ta merr vetëm një pension të pleqërisë. E atëherë ne si sindikat do thotë kemi bën kërkesë që të plotësohet, të riamendamentohet ose të ndryshohet komplet ky ligj, që të paktën pas 40 viteve punë në arsim, e cila kërkon energji, kërkon angazhim, kërkon gjithçka, edhe shpenzohet duke punuar vazhdimisht dhe në fund me dalë me një pension për 90 euro, 190 euro sa është një pension i pleqërisë, mendoj se është fyse për çdo mësimdhënës. Kërkesë tjetër është fillimi i zbatimit të ligjit për sigurimet shëndetësore. Nëse nuk gaboj, në vitin 2014 mund gaboj këtu, ligji ka kalu në parlament, është aprovu në parlament, pra për sigurimet shëndetësore dhe sot jem në shekullin e 21 dhe jem në vitin 2022 nuk kemi sigurime shëndetësore. Secili mësimdhënës sot, sidomos në kohën pak më të shtyr pak për pensionet, shpenzon me 10-100 euro për të kërkuar ndihmë mjekësore, për të kërkuar terapi të ndryshme, medikamente të ndryshme dhe nuk kemi sigurime shëndetësore dhe është një kërkesë legjitime që edhe ky projekt ligj ose ky ligj është i aprovuar në parlament të fillon zbatimin e tij. Zoti Goshi, çka pas protestës?
Pas protestës, në rezolut jam të parapara disa veprime, mirë po pas protestës prapë do të mbledhet Këshilli Drejtues, që është organi më i lartë në zbashk, mes dy kongrese, i cili pavarësisht që zoti Ramani Jashari e ka autorizimin e plot për gjitha veprimet sindikale, mirë po prapë e merr vendimin Këshilli Drejtues. Uroj që mos ndodh. Uroj që mos ndodh, po përses disa se asnjë mësimës nuk e dëshiron greven, po është një mjet legjitim për arritjen e një qëllimi të caktuar kur mendon sindikata se është në të drejtën e saj për realizimin pra të kërkesave të tyre legjitime. Është folë që do të fillojmë pas protestës në qoftë se nuk reflekton qeveria, nuk do të ketë takime ose do të na refuzon, të fillojmë me 2 orë grevë mësim dhe t'i dhëm hapësirë dhe kohë prapë. Në rezolut është e parapara që pas protestës qeveria ka kohë deri me datën 20 prill. I kemi dhënë fat me reflektu, me na taku në takim, në biseda dhe ta bëjmë zgjidhjen e këtyre kërkesave që ne i kemi parashtuar. Nëse nuk do të bëhen zgjidhje pas 20 do të fillojmë me 2 orë grevë, mandej nuk përjashtohet edhe greva e përgjithshme që asnjëri nga mësimët thash nuk e dëshon, po jemi të detyruar të veprojmë në këtë mënyrë. Zoti Gashi, disi në opinion është bërë sindikata e posaçërisht sindikata e bashkuar e arsimit sinonimi i grevës. A është momenti tani kur Kosova është në një krizë sociale ekonomike, e cila është momenti tani të mendohet për greva, për bojkot në mësimi, në këtë kohë krizash që janë të shumta. Ndërur, ndoshta tingëlloni jo mirë ajo që ka thoni ju, ndoshta është vërtet që jemi në një gjendje do të thotë kur kemi që më thonë që akoma se kemi kalu gjendjen e pandemisë që ishëm, mandej kriza me luftën në Ukrainë, mirë po derisa qeveria thotë se ka zhvillim ekonomik 10%. Dhe në kontratën kolektive, në kontratat të tjera parashihet që çdo vit kur ka zhvillim ekonomik, në bazë zhvillimit ekonomik ose të hyrave që asi do të ketë edhe ngritje të pagave. Dhe kjo nuk ka ndodhur që nga viti 2014 kur janë ngrit pagat në arsim dhe në kohën nëse zgaboj të ish ministrit Mustafa është bërë një ngritje për shkak të zhvillimit 4%, mos s'kemi pas ngritje të pagave. Shifni sot çmimet e shportës, konsumi i përgjithshëm, në përgjithësi sa është kosta do të thotë një shporte. Mirë, po prapë nuk jemi ne me engulfat as qeverinë, as shtetit, se nuk jemi as naiv, mas me kuptu çka është shteti dhe çka është zhvillimi i shtetit. Po derisa qeveria thotë se në këtë vit kemi pas deri afër 10% të zhvillimit ekonomik dhe të hyrave nga buxheti i Kosovës, ne nuk jemi të kërku asgjë më shumë, vetëm të fillon zbatimi i ligjit të pagave. Dhe kemi dhënë edhe alternativë tjetër. Kemi kërku që të punësurve të jepën në mënyrë lineare nga data 1 prill prej 100 eurosh, do të thotë në pagë deri në momentin e zbatimit të ligjit të pagave. Në momentin kur fillon zbatimi i ligjit të pagave, atë 100 eurosh le ta heqë dhe fillon zbatimin. Nuk jem nga ata, do të thotë në atë formën që është momenti apo sa është momenti. Nuk janë të përshtatshme grevat absolutisht, mirë po në këtë rast kisha shfrytzuar televizionin e juaj që kërkojnë nga këshillat të prindërve, nga kryesuesi të këshillave të prindërve të shkollave të nivelit komunal, nivel qendror, që të na kuptojnë. Na kuptojmë sepse jemi të detyruar. Keni pasur takimi ju me kryetarin e këshillit prindërve që tani është zgjedhur? Kum pas një takim jo fizik, përmes telefonit e kum rru dhe i kum tregu edhe kum pas ndërmend ta takojnë këto ditë, po isha i angazhuar shumë me agjendën në përgatitjen e protestës. Që do të marrim pjesë edhe ne si malishef, si mësimës, edhe kështu që do të takoj normalisht që asnjë prind nuk e pret mirë greven, mirë po me një farë ka thonë që solidarizohem me të drejtat edhe kërkesat e juaja. Apo dëmtohet procesi mësimor kur e dim për faktin që 2 vite është dëmtuar nga pandemia. Tani prapë ka paralajmërime për greva në procesin. Sa po ndikon kjo negativisht të nxënësit? Është vërtet se çdo orë e humbur, jo ditë, por çdo orë e humbur është që dëmton procesin mësimor dhe të nxënësve. Vetëm se në këtë rast
pa fajin e mësimdhënësve. Sinqerisht po them pa fajin e mësimdhënësve, sepse thash ne veprime sindikale dhe kërkesat tona për takime, për të bërë zgjedhjen e këtyre kërkesave tona i kemi kërkuar do të mënyrë legjitime, përmes kërkesa për takime, përmes veprimeve të ndryshme, pa dashur që të shkojmë deri te humbja qoftë edhe 1 ore. Mirë po, derisa një qeveri e papërgjegjshme për mua personalisht dhe një ministri qoftë e arsimit, qoftë administratës shërbime publike, ajo e punës do të thotë nuk reflektojnë jemi të detyruar, e dim dhe kuptojmë se vetë jam punëtor i arsimit që 39 vite do të thotë çka do të thotë ta humbësh 1 orë, me nxënës, por kisha një kërkesë, thash edhe nga këshillit e prindërve të na kuptojnë dhe të bëjnë përmes rrugëve legjitime që i kanë edhe këshillat e prindërve, qoftë pe shkollës, nivel komunal deri në nivel qendror, që të gjejnë forma dhe mënyra të bëjnë presion qeverisë që tulet të bisedojmë në zgjidhjen e këtyre problemeve. A ka formë tjetër proteste, sikurse tani që është 8 prill nuk e dëmton procesin mësimor, apo vazhdimi më i shpesht i protestave gjatë vikendeve, po ashtu rritja e pjesëmarrësve në protesta që shihet që arsimi ka 20 diçka mijë. 24.000 antari ka. 24.000, nëse do të bëjnë një protestë vikendeve, nuk e dëmtojnë procesin mësimor, a do të jenë forma presioni këtu pa dëmtuar procesin e arsimit? Po të gjitha format kanë efektin e vet, mirë po, derisa nuk reflekton qeveria, edhe me këtë protestë, ose edhe hiç pa ardhur nevoja për protestë sot, nuk është lehtë, dikon 3.500 vetëve do të thotë t'i pengojmë në pushimin pranveror. Ndoshta kanë pas agjenda të ndryshme familjare, punë familjare kanë planifikuar të ndryshme dhe t'i pengojmë në këtë rast, dhe qeveria nuk reflekton se kemi pavu edhe nga herët të tjera në vitin 2019 kur kemi hyrë në grevë 15 ditëshe dhe në fund prap qeveria reflektoi pas greves. Unë nuk e di pse një qeveri apo një kryeminist apo një ministër tregon i papërgjeshëm në raport me kërkesat, se sikur t'ish ul kryeministri me sindikatat, besoj që as kjo protestë që do të organizohet nesër nuk do të ishte e panevojshme. Po kur të mbyllen të gjitha rrugët, atëherë jemi të detyruar, pavarësisht që ka një kostat të humbjes së mësimit shumë e mirë kuptoj, por qëllimi i protestave dhe greva që janë të lejueshme me ligjet e zbatueshme në Kosovë është me qëllim, edhe pse në këtë rast humbëzonsi, me e dëmtu fundonësin ose qeverinë. A presni që të reflektojnë qeveria pas protestës së 8 prillit? Nuk mund të paragjykoj tash, por uroj të reflektoj edhe mos vjet deri te hyrja në grevë të përgjithshme. Sot do të jetë kumguls sindikata e arsimit në përgjithësi BSBK-ja lidhe me kërkesat e saj, sepse sot do të mund të rezistoni një presioni qeverisës si sindikata. Po them nga përvoja e viteve të kaluara, po edhe se tani është kriju edhe një unitet shumë më i madh se sa ka qenë në sindikat, besoj që rezistenca do të jetë mjaftueshme sa për të detyruar qeverinë që të reflekton. Po prap pa them që uroj të takohet edhe mos vi deri te greva. Se askush i nderuam më shumë se sa mësuesi që do nxonsen me pashtim prindit që ka fëmijë biologjik, do të thotë nuk i dhem atë shumë as Albin Kurtit, as ministres, as kërkujt do të thotë fëmijë. Mirë po, mësuesit i dhem shumë kur nuk mund të arrin të shkojnë në shkollë dhe t'ia ofrojnë njohuritë, shkallësitë që pritet do të thotë ai fëmijë më marr nga mësuesi i tij dhe tash se nuk është lehtë i thotë fëmijët mos ai dinë nesër në shkollë se do me bën grevë. Nuk është lehtë. A ka bërë pak apo a ka shpejtuar procesin edhe kriza krijuar, kriza ekonomiko-sociale në vendin tonë, e cila çmimet janë rritur në ekstrem. Edhe është vështirësuar jeta. A ka shpejtuar formën e presionit nga sindikatat ka qeverisë edhe kjo? Jo, nuk do të thosha për arsye se ne thash që nga dhjetori kemi filluar, do të thotë kur kjo krizë nuk ka ekzistuar, pavarësisht që në kohën e pandemisë ka pas një ngritje të lehtë të çmimeve, që vetëm ai që është kryefamiljar që është ballafaquar për dodet me blerjen e artikujve të ndryshëm ushqimor, e ka hetuar një ngritje do të thotë të lehtë të çmimeve, mirë po
ne nuk e kemi menduar që do të ndodhë kjo krizë, do thotë me rastin e inkasimit të Ukrainës nga forcat ruse, do thotë, po që ka reflektuar tash shumë madh në gjendjen ekonomike, tash llogarit një litër vaj kushton 2 euro e 60 cent, 70 cent, se nuk e di ose në artikuj të tjerë të nevojshëm elementar, derisa në 25 kg, 100 kg miell i ke marrë para kësaj krize me 30 euro, sot i ki 60 euro. Dhe edhe mësuesit duhet me i ushqy fëmijët e vet, duhet me siguru edhe një ekzistencë minimale. Kjo ka ndodhur pa fojën tonë, pasi edhe na ka zonë ne në momentet kur kemi filluar veprime sindikale, dhe mirë, por nuk është, do thotë që ne tash u ngritën çmimet në këtë rast, edhe dojmë me marrë veprime sindikale, se veprimet kemi filluar nga herë dhe kemi kërkuar dialog të vazhdueshëm me sindikatat, me qeverinë. Zoti Gashi, sa jeni të mobilizuar ju si sindikat e arsimit këtu në Malishev për protestën e nesme? Si do t'ju përgjigjen shoqatat sindikale të shkollave për ditën e nesme? Ne jemi në kontakt dhe në komunikim të vazhdueshëm me gjithë kryetarët e shoqatave sindikale të shkollave. Dhe ne si sindikat e nivelit komunal të arsimit paranosar në Malishev, javë kemi siguru udhëtimin, do të thotë do të shkojmë në mënyrë të organizuar në Prishtinë dhe do t'i kthejmë prapë në Malishev. Edhe për fund, para disa ditësh është mbajtur kongresi i 8, nëse nuk gabohemi, Sindikatës së Bashkuar të Arsimit ka nxjerrur organet e reja. Si e rrodhi ky kongres? Do thosh që është një ndër kongreset më të mira, më transparente që kanë ndodhur më parë. Edhe puna dhe angazhimi i zotit Rama Jashari, sinqeriteti, transparenca që posedon angazhimi i tij, ka bërë që ai të zgjidhë në mandatin e tretë të Së Bashkut. Kështu që ka pas një kundërkandidat në mënyrë demokratike me votë të msheft, është bërë raportimi i punës 4 vjeçare, është bërë raportimi i gjendjes financiare dhe kanë funksionuar të gjitha komisionet aty zgjedhor, kandidues, verifikues, kandidues, dhe gjitha ato kanë funksionuar në mënyrë më të mirëmundshme, ku i kemi pas ndikon mbi 50 mysafir, duke filluar nga drejtoresha e Tucës, Suzan Mbiami nuk e di ka falje, mandej nga Danimarka një organizate sindikale, mandej nga ILO që ka qenë një përshëndetje nga Amerika përmes një videolinkut dhe na ka përgëzuar për punën e angazhimin tonë, nga Slovenia, Kroacia, Malizi, Shtetet e Ajonit, Turqia, Çipro, do të thotë i kemi pas mbi 50 mysafir të huaj. Dhe na kanë përgëzuar për punën dhe organizimin e një kongresi të tillë. Kështu që kongresi mandej edhe ka nxjerrë një rezolut, nëse të duhet disione Faleminderit. Është vetëm drafti, por në aspektin informacion nuk ka ndryshime. Do të thosh, kundërkandidati zoti Jashari, ki ishte simbolik apo ishte me të vërtetë një kundërkandidat, sepse nuk morri vota aq shumë? Të drejtën me tha, pasi që statuti i Së Bashkut e kërkon një kundërkandidat dhe unë vetë këmë qenë antar i komisionit kandidues dhe kemi dhënë afatin kohor prej më shumë se 2 javë që të gjitha se kanë të drejtë të propozojnë shoqatat, kandidat kanë të drejtë nivelet komunale, këshillit drejtues dhe për 2 javë ditë kemi prit kërkesa për kandidim dhe kështu që s'ka pas atëherë ka qenë simbolik, është shumë e ditur, ka qenë simbolik sa për të kaluar në mënyrë demokratike. Ka pas replika përpara mes qeverisë dhe zotit Jashari dhe sindikatës së arsimit. Ta themi, a ja boni pak favorin zoti Kurti në mënyrë indirekte zoti Jashari që të jetë kandidat unanim i pakontestueshëm në Së Bashku? Duke pasur parasysh kritikat. Pa të kuptojnë pyetjet e juaj, sinqerisht pa thënë që jo. Sepse është 5 jam në antar i sindikatës dhe mandej thash në struktura. E thash në mënyrë indirekte. Ndoshta të ndonjë ose në opinionin publik reflektuat një gjë të tillë, po jo, sepse me të vërtetë për gjithë ish-kryetarëve të Së Bashkut është i vetmi, do të thotë, njeriu më i sinqert, më transparent, më bashkëpunues, edhe në 12 natës me thjen telefon në gjendje me ta hap telefonin. Edhe çdo herë zyra e kryetarit nuk ki nevojë të caktosh takim zyrtar, është e hapur për çdo antar të sindikatës. Dhe kjo ka bërë do të thotë të fuqishëm zotin Jashari
edhe e fitoj mandatin e tretë. Unë ati e shfrytëzoj rastin prapë edhe nga këtu i të uroj shëndet, punë bërë dhe suksese edhe për këto 4 vite. Zoti Koshi, faleminderit nga ju që ishi pjesë e misionit tonë. Edhe herë shfrytëzoj rastin këtu nga studia juaj që t'ju bëjmë apel prindve që të paktën na mirë kuptojnë, të gjejnë mirë kuptim, sepse jemi të detyruar, uroj që mos ndodhë greva, po ndoshta jemi të detyruar që të shkojmë edhe me këtë veprim që është marrë radikal greva për arritjen e qëllimeve tona. Faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, faleminderit nga ju që ishe pjesë e misionit tonë. Ishëm me Skënder Goshin, kryetari i Sindikatës Komunale të Arsimit këtu në Malëshev, ku biseduam lidhur me paralajmërimin e protestës për 8 prill nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Mirëmbëjtje, jemi në misionin e radhës.